Një llogari, matura e 2023-2024, do të thotë brezi fill nga COVID-19 e këtej, pra 2020 e këtej, është pasoj? Pasoj, është pasoj. E, që nga tregon se çfarë mësimi është bërë qoftë edhe online? Po nuk u bëmë mësimi online, pa këtë në vitin e pandemis, kishte nga çak ne kemi monitoruar, ne e quajtëm mësimi online për hirë të diskursit, por nuk ishte mësim online, nuk është mësim online me tableta, telefonat e prindërve, leksione me email, gjithashtu në universitete, vendet e rajonit u përshtaten shumë për para nesh, por dhe kjo sigurisht ka të bëjë edhe me atë që testi PISA në kanë nxjerrë. Nuk kemi armat mësuesish të cilët të përshtateshin, nuk kemi dhe infrastrukturën e përshtatur. Ne sot strategjia jonë e arsimit thotë që ne kemi 27 nxënës për një kompjuter në infrastrukturë në shkollat tona. Pra, i bie që në një klasë të cili të vendos dorën në një nga shkronjat e tastierës. Pra, nuk është se kemi dhe infrastrukturën në gjendje. Kjo reflektohet edhe në universitetet, sepse këta janë ata maturantë cilët shkojnë aty dhe ne kemi një betejë shumë të madhe. Kemi 2 javë një betejë shumë madhe për disa plagjatura që kemi identifikuar nga drejtuesit dhe kandidatët kryesor, për të cilat ka një heshtje të përgjithshme të institucioneve, të deputetëve, të pedagogëve, të studentëve, dhe kemi identifikuar që brenda universiteti është ai që farkëton mësuesit, është ai që farkëton gazetarët dhe çdo njeri. Dhe nëse në universitet ka heshtje, atëherë do të prodhoj një shoqëri që hesht, një shoqëri që nuk përshtatet me inovacionin, dhe një shoqëri që është e destinuar të kopjojë atë që i jepet. Dakord. Do të shohim se si do të shkojnë këto provime fillimisht dhe më pas çfarë do të presim nga provimet për universitet, sepse një vit më parë kemi patur shumë pak student në garë për një nga degët në vëndin tonë, do të qojmë nëse edhe këtë vit kuriozitetit do të jetë në vend apo jashtë. Treguesit e statit na i thonë këtë, na i parashikojnë këtë që do të ketë më pak student, do të ketë më pak të regjistruar dhe do të ketë më shumë universitetet në rrezik për mbyllje. Dakord, mbetëm për të parë. Rigel, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi. Faleminderit ju.